Përshëndetje të dashur shikues, ndodhemi në restorant Higo, restorant Lounge Higo. Kemi ardhur këtu për të vizituar ambientet më të mira që ka Ulqini dhe këtu pranë meje është edhe pronari i restoranti, zotri Qazim Hoxha. Përshëndetje, zotri Qazim. Përshëndetje, falënderit, mirë se keni ardhur. Atëherë ne kemi ardhur për të vizituar restorantin tuaj dhe normalisht atë çfarë ofron Ulqini për ne dhe për të gjithë turistët që duan të vizitojnë Ulqinin. Mund na flisni pak më shumë për restorantin edhe për pjesën çfarë ofron ju? Po, kështu do të thotë restoranti, sa i përket ne jemi disa shok apo mund të themi kështu jemi një ekip të cilët që moti, domethënë që 13 vite merremi me për këtë punën e gastronomisë dhe punën e restoratorëve dhe plazheve, festivaleve etj. Duke filluar nga Dolcinjumi që 13 vjet përpara kitesurfing që kemi filluar dhe jemi të parët të cilët e kemi pruar me maltezi kitesurfing. Mund të them se Ulqini është gati sa i përket sezonës turistike, më duket se si diku para disa viteve kur ishte në kulminacionin e turizmit, duke marrë parasysh se viti i kaluar ishte mjaft i dobët, si vjet çdo kush e ka pritur aty me një zell shumë të madh dhe siç mund ta shihni edhe ju ndoshta, sa i përket 1 majit, sa i përket kësaj këtë weekendin e fundit, do të thotë Ulqini është plot turista nga Kosova. Dhe në këtë mënyrë unë e shfrytëzoj rastin t'ju falenderoj si gjithmonë, do thotë Ulqinin e preferojnë edhe normalisht edhe atë ndjen këtu si në shtëpinë e tyre. Sa i përket restorantit, do thotë filluam që në vitin 2018, do thotë ishte një iniciativë duke patur parasysh se në pjesën e plazhit të madh u filluam me kitesurfing, patën dëshirë dhe këtë pjesën pak të pylli pishave, këtu edhe ku gjindemi sot, që ta jo ta afirmojmë, por se ishtë një vend të cilën natyra apo zotë ja ka falë me këto pisha që janë shumë të shëndetshme dhe si që mund të vëreni ndoshta në këtë ambient, gjdo fidan apo gjdo deg e vogël e pishës është e ruajtur. Është shumë e shëndetshme, sa i përket. Dhe me thënë është munduar në maksimum që mos të preket natyra në të zonë. Mos të preket natyra. Edhe ashtu e kemi bërë, dhe thënë, në këtë mënyrë, si që shqipni edhe vetë, jemi munduar që në gjdo nën hije të pishës të gjemi një mënyrë, dhe thotë, që të dëfrehen njerëzit sa më tepër. Në qoftë se flasim për dëfrimin këtu tek restoranti Higo, mund të themi se jemi kështu të njohur nga sa i përket edhe ushqimit, por edhe kokteve, do të thot pijeve të cilat janë. Për këtë desha do të pyes, si funksionon, është restorant, lounge, gjitha këto i ka brenda vetes, por më saktësisht mund ta tregoni ju. Bravo. Në për momentin tani ku gjendemi është pjesa e lounge-it. Do të thot ku njerëzit vinë që nga mëngjesi deri në orët e mbrëmjes, se shfrytëzojnë, përveç se mund të hajnë edhe mëngjesin këtu, ato e shfrytëzojnë pjesën e tyre. Pjesa e restorantit, siç e shihni në anën tjetër, ai është kështu, mund të themi kështu pak më gurme dhe ushqimi është jemi munduar të bëjmë diçka nga tradicionale, nga tradicionalja ta shëndrojmë. Mund të them ndoshta në një kuzhinë bashkohore apo gurme si quhet sot. Normalisht peshku është diçka që në Ulqinë është shumë i kërkuar dhe nuk ka kuptim në restoran pa peshk. Afër detit mos ka shpresë që është e pamundur. Po. Edhe do të thotë edhe mishi edhe gjërat e tjera, por kështu që mund të themi kështu është një meni mjaft e gjerë. Në Ulqinë, siç e dini edhe vetë, do të thotë kemi disa pika shumë kështu interesante që ndoshta me siguri të gjithë turistët kosovarë atë edhe e dinë. Në qo se themi kështu, përveç së asaj që jemi hapur, do të që jemi hapur që nuk kërkojmë asë një farë loj testi apo të shka tjetër për në shtetës të Kosovarë që të vinë në Maltezi, është edhe ajo tjetra që në qoftë se
inshallah nuk do kur, edhe Covidin e prek turistin në Maltezi apo në Ulqin, do të thotë ne si në shtepa si marim përsi për të gjitha shpenzimet e shërimit. Që mendoj që ishtë një lajmë shumë i mirë për gjitha ta të cilët mund ndoshta të kenë po them frikën le ta quaj kështu në thojza për atë se ndoshta mund të infektohen edhe do duhen shpenzime shumë më ndaj jashtë shtetit. Ju zotoni që do i mbuloni gjitha shpenzimet për një person i cili mund të preket me Covid këtu. Ashtu është. Përveç asaj duhet ta di që edhe Ulqini në kohët e fundit do të thotë në fat për fat të keq, ashtu edhe Kosova si e kishte vitin e kaluar, do të thotë në vitin 2020 pati një vrull të madh të Covidit, edhe në Ulqin ishte gjatë muajit janar dhe shkurt. Mirë po, falas edhe mjekve, falas edhe të gjithëve që na dhuruan edhe këto vaksinat, mund të themi që në Ulqin i bën se ndoshta mos u gabosh, që ndoshta si çdo i 10-ti e ka patur Covidin dhe ndoshta çdo i 7-8-ti është edhe vaksinuar. Kështu që ajo është edhe vazhdon gjithë një vaksinimi vazhdon. Kështu që mendoj që është një për momentin do të kemi vetëm 3 apo 4 të djeshin fal, 3 të infektuar, gjithsej ndoshta janë 20 apo 30, një numër shumë i vogël. Kështu që mendoj se kjo gjithnjë do të shkojë për më sigurt dhe më sigurt. Më thonë imunizimi sa vjen e poritet. Ashtu është. Dhe normal, pasi që përmenda edhe këtë pjesën e sigurisë, ajo dihet që Ulqin janë të gjithë të mirëseardhur sa i përket edhe sigurisë. Ajo që sa vite do të thotë që jemi këtu, nuk është se ka ndodhur dhe njëherë që të kemi ndër shqetësim nga ana turiste, mundohemi maksimalisht si nga institucionet shtetërore, qytetare, komunale, të gjitha të jemi sa më paraprak dhe të jemi sa më të sjellshëm për turistët që vinë në Ulqin, sidomos për kosovarët. Atëherë, zotri Hoxha, përveç pjesës restorantit këtu, ju mendoj menaxhoni edhe një pjesë të plazhit, më zgabojnë plazhin e madh, apo jo? Ashtu është. Do të thotë, të gjithë këto shokët që jemi, do të thotë partnerët që kemi edhe restorani, kemi edhe plazhin, siç e përmenda më herët, është që do të thotë që vitin që 13 vite më përpara kemi hapur, atje tani është duke bërë një projekt i ri, është duke punuar në rikonstruksionin e plazhit pasi që 13 vite edhe u harxhua një fije dhe mendoj se meriton ai vend për një projekt kështu më nuk mund të them gigant, i cili mbetet me konceptin e njëjt dhe do të jetë kështu përveç shkollës, kitesurfit e tjerë e tjerë, atje do të ketë mundësi njerëzve normalisht të dëfrehen në muzikë huaj, duke filluar nga disco, funky, house e tjerë e tjerë, dhe do të kemi evente çdo ditë duke filluar prej fundit të qershorit. Atëherë një mesazh për fund për gjithë ata të cilët do të na ndjekin në këtë intervistë që po zhvillojmë tani, të vinë në Ulqin, nuk e di, ju e dini vetë si do mund ta formuloni vetë thirrjen, besoj. Shiko, për thirrje, si vjet, mendoj se ashtu si edhe ju turistët të cilat keni kaluar gjithë një kohë shumë të vështirë gjatë tyre një vitit e gjysë apo dy viteve, mendoj se edhe ju kemi shumë nevoj për të ardhur, por edhe ne kemi nevoj shumë për turista se vjetë nuk i pam fare, kështu që jemi të pregaditur me te për sekur, jeni të mirësarë. Me pak fjalë ju ka marrë madhe për turista. Normalisht. Faleminderit. Ju faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve.